Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Të nderuar vlezër, të respektuara motra, takohemi sërisht, mirë po tani, takohemi në fund të një maratone 30 ditëshe. Maraton të cilën e përshkuam bashkarisht. Ashtu, sikur se një garues i mirë, i cili i hyn seriozisht një gare, e cila garë për atë shumë e rëndësishme. Me seriozitetin e ti, garuesi arrin deri në fund të kësaj gare, mirëpo si triumfues. Andaj, krejt në fund, ky pret shpërblimet nga kjo garë, gjithsesi nga organizatori i tij. Sikur se ky garues, ashtu edhe ne të nderuar vëllezër dhe të respektuara motra, kaluam 30 ditë një maraton e cila në vete ngërthente shumë mirësi, shumë begati. Dhe ne të cilët e morëm me seriozitetin më të madh këtë garë, presim shpërblimet nga ana Allahu Gjellëshanuhu, edhe atë në fund të këti muaj gjithësisht në ditën e Bajramit. Të nderuar vlezër, thot pejgamberi alaihi salatu wassalam, në natën e Bajramit, Allahu Gjellëshanuhu shpëton nga zjari i gjehenemit, po aq persona sa shpëtoj për gjatë gjithë muaj të Ramazanit. Thot Allahu Gjellëshanuhu, qad aflaha man tazakka, është pastruar dhe ka shpëtuar ai i cili u pastrua. Po kush është ai i cili u pastrua gjatë këtij muaji? Wa dhakara isma rabbihi fa salla, ai i cili e përmendi Allahun xhalleshanuhu me dashurinë më të madhe dhe ai i cili e fali namazin. U pastrua po ashtu edhe ai i cili u shoqërua me librin e Allahut xhalleshanuhu. Thot Allahu xhalleshanuhu, Bismillahirrahmanirrahim, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Dhe kur ju lexohen ajetet e Allahut xhalleshanuhu, atyre ju shtohet besimi. U pastrua edhe ai person i cili arriti që ta frenoi veten e tij, arriti që ta frenoi egon e tij nga kënaqësitë e kësaj bote. Allahu xhalleshanuhu thot, të durueshmive Allahu xhalleshanuhu i jep shpërblime në pakufi. Të nderuar vëllezër dhe të respektuara motra, u pastrua edhe ai person i cili arriti që të ndihmoj të varfrit dhe ata të cilët janë jetim. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, unë dhe përkujdesi jetimit do të jemi sikur se këto dy gishta, pra gishti tregues dhe ai afër në xhenetet e larta të Allahu xhalleshanuhu. U pastrua edhe ai i cili e shfrytëzoi këtë muaj të madh, këtë maraton me plot mirësi, që të pendohet dhe të kthehet tek Allahu xhalleshanuhu. Thot Allahu xhalleshanuhu, Bismillahirrahmanirrahim, wa tubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Dhe pendohuni që të gjithë o besimtarë tek Allahu xhalleshanuhu, nëse dëshironi të jeni të shpëtuar. U pastrua edhe ai i cili e ndihmoi një vlla apo një motër, një shok apo një shoqe, për brengat e kësaj bote, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, kush kujdeset që t'ja largoj një breng të kësaj bote një vllau apo një motre të vet, Allahu do t'ja largoj një të tillë në xhennet. Të nderuar vëllezër dhe të respektuara motra, nëse ne jemi nga këto kategori që i përmendëm më lart, atëherë le të festojmë, dhe jo vetëm në datën e Fitr Bajramit, por le të festojmë dhe le të jetë komplet jeta jonë bajram, fest, për shkak se Allahu xhalleshanuhu, siç përmendëm më lart, ka dhënë një siharic shumë të madh për këta persona të cilët arritën ta pastrojnë veten e tyre. Të nderuar vëllezër dhe të respektuara motra, Forumi Rinor Islam, ashtu siç ju premtoi në takimin që e patëm paraprakisht, thamë se do të realizojmë një sër aktivitetesh me të vetmin qëllim që të arrijmë të bëjmë sensibilizimin e opinionit që ato në mënyrë sa më racionale të shfrytëzojnë kohën e tyre gjatë muajit të Ramazanit. Dhe ne shpresojmë që arritëm këtij qëllimi, që ju të keni arritë të motivoheni nga aktivitetet që i realizuam bashkarisht dhe ta keni shfrytëzuar kohën në mënyrën sa më të mirë të mundshme që keni mundur. Për fund, më lejoni që në emër tim, në emër të anëtarëve dhe aktivistëve të Forumit Rinor Islam, që urojmë festën e madhe të Fitr Bajramit dhe lusim Allahun xhalleshanuhu që Allahu të lëshon mirësi
qetësi, lumturi dhe hare në familjet tuaja dhe në shoqërinë tonë në përgjithësi. Paqja, mëshira, mirësitë, begatitë e Allahut qofshin mbi të gjithë ju dhe familjet tuaja.